Besoj që sot shkoj si pas deklaratë për shtup që ishte bërë nga Departamenti Shtetit që do vi Blinkenin do takoj me ata refugjat nga Afganistan dhe do ketë një falendërim për Shqipërin për rolin që ka bërë edhe këta ishte përmëndër edhe në media Amerikan ishte edhe përmëndër që Shqipëria është një kom në Evropë që është në prang të në prang po thuaj se themi antar të Bashkimit Evropian është në proces edhe ne si Amerikanët ne jemi duke mbështetur këtë Shqipërinë gjatë kësaj procesi ishte theksuar nga sekretari Blinken që Shqipëria ka një rol kyç me Kosovën edhe me marrëdhëniet të fëqin në rajoni edhe besoj që edhe kryeministri ka përmendur këtë kështu që Besoj që ishte diçka që nuk ishte habitshëm, ishte diçka pozitive, ishte diçka që do ishte si diplomaci, domethënë shkolla e vjetër, kur themi gjërat pozitiv publikisht, edhe nëse kishte diçka ndonjë vërejtje që ishte pak përmendur nga kryeministri për vetë DNI që qeveria ka për përmirësimet që mund të bëhet, ishte diçka që ishte folur mbrapa skena. Qartë, kjo ishte vizita e parë që nga marrja e mandatit në vitin 2021 të zotit Blinken në Shqipëri. Në fakt u bë pak sa politik globale, le të themi, në këtë komunikim me mediat të zotit Blinken dhe kryeministrit Rama. Si e cilësoni këtë vizit? Pse pikrisht tani në Shqipëri, në Tiranë? Tani kemi edhe konferencë për mbrojtje që është në Gjermani, bile unë ishe për atje për të takuar dy senatorë, por ata nuk erdhen në fundit. Por Blinken është atje me nën president e Harris, kuptohet që çështjen që janë në diskutim janë me Rusinë edhe me Ukrajinë, por edhe në lindjen e mesme. Është shumë ndryshe nga 3 vjet më përpara, kur ne ishim duke folur si mund të investojmë së bashku me Serbinë dhe Kosovën, si mund të investojmë në energji, si mund të kemi më shumë paqe, tani jemi duke folur për si mund të mbrojmë njëri tjetër nga pallë që nuk na pëlqen. Kështu që është koha për të ndoshtë reflektuar si kemi ardhë në këtë pikë edhe si mund të përmirësojmë situatën. Gjatë gjithë kësaj bisede besoj që Shqipëri ka një rol të rëndësishëm edhe besoj që Amerika ka theksuar në këtë vizit që kemi në 100 vjetë që kemi një marrëdhënie këpto që ishte ndërprerë nga komunizmi por tani besoj që do kemi edhe një 100 tjetër edhe më të fortë. Sigurisht, kishte disa mesazhe që ishin më së të qarta, forcimi i partneritetit midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, vijimi më tej i këtij bashkëpunimi, i këtij partneriteti në proceset integruese të Shqipërisë, sigurisht zë i fortë tha zoti Blinken, Shqipëria tashmë në NATO edhe në OKB, investimet dypalçe do të vijojnë edhe në vijim. Po përtej mesazheve që ishin krejtësisht të qarta, zoti Krefort, kishte mesazhe të tjera të cilat le themi na kanë kaluar në heshtje apo kanë qenë në rreshta si e shikoni ju në kraun tjetër të medaljes. Po, unë e di që shqiptarët kanë edhe disa pyetje të tjera siç ishte bërë nga një nga gazetarët për opozitën edhe për politikën e brendshme, por fokusi i kësaj vizite nuk ishte atje. Besoj që këta gjërat janë të rëndësishëm edhe nuk janë harruar nga Amerika as nga ambasada, por